Profesioni i inxhinierit dhe ai hidroteknikut po organizohet në dy ligje të veçanta nga deputetët e Partisë Socialiste Luljeta Bozo dhe Ismet Beqiraj dhe do të merren për shqyrtim në kalendarin e punimeve të kuvendit. Unioni i inxhinierëve shqiptar i kryesuar nga Dëshira Mena mban qëndrim kundër projekt ligjit, i cili sipas tyre ka për qëllim të monopolizojë vlerën e inxhinierëve në duart e Këshillit Drejtues të Urdhrave. Për ne është pothuajse shkatruese ideja që do të krijojmë varësi nga një grup i caktuar njerëzish. Jemi të organizuar në një formë e cila na lejon të punojmë dhe e dyta na lejon të përmirësohemi. Në momentin që kalojmë në dorën e një grupi njerëzish që do të ndërtojnë urdhrin, gjërat pastaj ngrinë dhe ne nuk arrim dot as të ndikojmë, as të bëhemi pjesë të procesit dhe duhet se zbëm të jemi të vëmendshëm që të mos e lejojmë këtë gjë të ndodhi. Krijimi i urdhrit sipas Unionit të Inxhinierëve Shqiptar ka për qëllim të uzurpoj fushën e ndërtimit si një nga fushat më të rëndësishme të ekonomisë. Të dy projekt ligjet i qëndrojnë fort ides që e drejta e ushtrimit të profesionit varet nga urdhri. Nëse do të ushtrosh profesionin, je i detyruar të varesh 100% nga urdhri, që nga momenti që ti mbaron studimet dhe gjatë gjithë jetës tënde deri ditën që do dalësh në pension apo do të heqësh dorë nga profesioni. Sipas Unionit të Inxhinierëve, në vendin tonë nuk ka mangësi në legjislaturën aktuale për sektorin e inxhinierit në Shqipëri, ndaj nuk ka arsye për krijimin e urdhrave që kërkojnë të marrin përsipër kontrollin e çdo inxhinieri në Shqipëri.